Qeveria italiane ka shpërsuar masat anti-Covid-19. Kryeministri italian Giuseppe Conte firmosi një dekret të ri, sipas të cilit duke nisur nga 26 tetori, të gjitha barët dhe restorantet do të mbyllen në orën 6 të darkës, ndërsa mund të qëndrojnë të hapura gjatë të dielës. Sipas kryeministrit, ky dekret ka si qëllim të inkurajojë qytetarët të mos dalin jashtë dhe të kufizojnë kontaktet. Masat nuk përfshin vendosjen në një shtet rrethimi të detyrueshëm mbarkombëtar, si dhe dyqanet e shumica e bizneseve janë lejuar të qëndrojnë të hapura. Ndërsa kinemat, teatrot, sallat e lojrave dhe diskotekat do të mbyllen. Sipas dekretit, do të kufizohet numri i nxënësve në klasa dhe një pjesë e madhe e mësimit, sidomos për shkollat e mesme, do të zhvillohet online. Ky vendim do të jetë në fuqi deri në datën 24 nëntor. Gestire la pandemia significa të menaxhosh pandeminë do të thotë të ofrosh sistemit tonë shëndetësor një përgjigje efikase, duke garantuar një kurë dhe shtrime të përshtatshme në spitale për qytetarët. Gjithashtu, do të thotë të parandalosh një karantinim kombëtar të dytë, si ai që patëm në pranverë. Vendi nuk mund ta përballojë një gjë të tillë. Primavera, il paese non può più permetterselo. Megjithatë, këto kufizime kanë nxitur qytetarët për të tretën ditë radhazi të dalin në rrugët e Romës në protesta që kundërshtojnë masat e vendosura nga qeveria italiane. Gjithashtu, edhe qeveria spanjolle ka shpallur gjendjen e emergjencës, që i ka lejuar autoritetet lokale të vendosin masa më të ashpra kufizuese. Masat përfshin një shtet rrethim nga ora 11 e darkës deri në 6 të mëngjesit, që do të zgjasë për të paktën 15 ditë. Ndërkohë edhe Polonia ka urdhëruar mbylljen e restoranteve dhe bareve, gjë që i ka nxitur qytetarët të dalin në protesta kundër këtyre kufizimeve.